Yeah. Uh-huh. Say what? Yeah. Alida. Oh baby, come show me. Do what can I plan to be done. Sin abuse, veto tu atashi oi. Për ty unë jam betuar, për këtë nuk jam betuar. Do të dua për gjithmonë. Pa ty unë s'jam mësuar, gjithçka këtu është e huaj. S'munde më larg te të qëndroj. Ka mall do të të shoh, ka mall do të takoj. Të më kthesh, mos qesh, jem pranë.